Mendoj dhe jam i bindur që të paktën ata dy luftëtarë që e mbajnë atë stemë e kanë të legjitimuar për ta mbajtur se kanë fjet me vdekjen çdo ditë. Drejton grupin e mirë edhe ato. Ne kemi Sokol Bokën kryetari i veteranëve për Shqipëri. Po. Sokol Bokë. Besoj e njeh Sokolin. Po. Kryetari i Invalidëve është një qytetar i ndershëm i Shqipërisë, një ish epror i kohës së Enverit, Tash që e harrova emrin, shumë burrë i mirë, është pak i vjetër, është kryetari i Invalidëve. Ne kemi dy përfaqësi tona ato, ju keni mujt me kontaktu edhe me Sokol Bokën me me bisedu, po edhe me këtë kryetarin e Invalidëve të luftës që muj me ta çu emrin pa problem. Po. Ta ta çoj s'ka problem fare. Marki mbiemri nëse s'gaboj, po po Marki është mbiemri. E kështu që ne kemi dy përfaqësues tonë. Po. Ne po sikur shteti, shteti ka qeverinë, e ka përfaqësinë e vet që e përfaqëson një delegacion në zheni. Ne jemi organizatë veteranëve vëllai, ne kemi përfaqësi tonë. A bën edhe një pyetje, po, po komandant, edhe Musa Smajli e ka një pyetje për ty. Po, po, me me dëshirë më të madhe, me me gjithë, edhe me Musa Smajlin, me gjithë, me dëshirë më të madhe, me respekt. Okej, komandant, faleminderit. Masi u munove me ia dhon përgjigjen, me ia dhon këtyne përgjigjen, ti e din jo se nga Shqipëria ka rrjedh UÇK-ja. Shumë e vërtetë, shumë e saktë. Faleminderit. Bravo, bravo. Dy. E, vetë jeta jote edhe jemja, sakrifica jote edhe jemja, edhe këtyne djemve. Aty në protesta, janë tu marrë pjesë fëmija tanë janë. Prandaj ne jem tu luftu e tu punu, tonë jetën për me mujtë ata fëmi me shiju që ata nënën në Shqipëri. Nëna në Shqipëri ka impuls, ti ke dhonë edhe me të plagos në merresh me, me jetën tu luftu, për me mujtë me gëzu jetën fëmijët tanë. Prandaj fëmijët tanë duhet ta hekin krimin nga Shqipëria. Jo me shit toka nuk kem, na kem me dhonë jetë për Amerikën, për Izraelin edhe për miqtë tanë. Po nuk kem atë dhe me i falë dikuj. Prandaj, komandant, dy, mos kish me qenë me e bukur mbrojtja e UÇK-së me i hek 50.000 veteranë të rrejshëm jonë, 20.000 invalid gati i ke aty të rrejshëm, a ka gjë ma gjynah me përdor invalidin, një njeri si s'ka bo asgjë për atë dhe, e me përdor ti që ke jetë e luftu me jetën, ose shoki jem e tjetri edhe Musa Smajli, me 204 euro, mi shit bizneset në Amerikë, mi thonë grus dele martou, e me që 27 vite jem tu jetu, minxë jem tu jetu, kum pas biznese krejt nuk du mi përsërit. Po mos është më, më e mirë me qenë me mbrojt UÇK-në, sikur Mahmet Kuka, nuk ka drejt me uniformë me dalë me shajt kryeministrin e Kosovës. Se kryeministri i Kosovës nëse më tradhton kauzën time, ja fus plumb n'kry. Kur do të tradhton kauzën tonë, luftën tonë, Edhe luftën teme, se Shqipëria nona jonë, ata fëmijë, ata djem që janë tu mbrojt ato vajza, ato nona, tu mbrojt Shqipërinë nga krimi, se këta janë drogerash, krim është, krejt Ballkani jo krim, krejt udhësia e Ballkanit janë krim. Prandaj, faleminderit si ka impuls Shqipëria jonë, e komandant, kjo kish me qenë me bukur me hek, invalid të rrejshëm, Mi hek veteranët e rrejshëm, 5.000 burra e lemru dhunum nga Serbia, si kjo, kjo tmerr. Nuk kem nevojë në ti më se unë e di kauzën tënde kur e ke pas një kohë, kur ke menu, e kem do bashk. Shqipnia, no, na ka nimu, ne ka çel dyert, na ka nimu, ne ka strehu, një milion popull. Prandaj, kanë drejt me përdorë flamurin, Se ai flamur u maru në Shqipëri, kanë drejt me marë pjesë Musa Smajli, edhe do t'jem aty në protestë me juve. Kisha me thonë edhe ti aty, se është në pyetje mu mbrojt, jo interesi Edi Ramës, interesi i Albin Kurtit, apo mu pa më parasysh, po është interesi kombëtar. Po. Faleminderit shumë. Po. Komandant, po. Faleminderit, faleminderit Musa Smajli, më një. Unë nuk thash s'ka drejt me marrë qytetari pjesë apo veterani pjesë në protesta. Ka të drejtë me marrë çdo qytetar pjesë në protesta. Çdo qytetar. Se e lejnë ligjet, e lejon kushtetuta, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, krejt botën e lejon me marrë protestë edhe me mbështet. Nuk thash, nuk kem të drejtë. Nen një, nen dy. Unë jam prej atyne që e përmene numrin e frymës të veteranëve, mundesh me më gjetë YouTube, kam qenë dëshmitar kundër komandantëve që kanë fry listat e veteranëve të invalidëve. Mund e gjon. Që s'do të jonë t'ja vit dorëheqje për 24 orë, largohen prej organizate, që kam kërku me dokument në atë kohë në gjykatë 2017 e ki, që kam kërku për listat e veteranëve që janë fryme, Musa Smajli. E dyta, flamuri dhe ti e që ke thonë bashkë me mu, që ka thonë po e keqpërdorin nëpër tubime. Mos ke harru. Jo, jo, e di, e di. A ke thonë? Po, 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 ka thonë tërë. Në Kosovë, në Kosovë, s'pas më të me përdor flamurin që parti tona që këma akuzu në hiç psikike para 2-3 javë, para një muje, para 6 muje, mos e merrni flamurin për tubime.